Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin on të drejt për drejt, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, edhe këtë të mërkurë të 27 marsit. Jemi live, drejt për së drejti në televizionin News 24, në Radio News 24, ku ora shënon 12:04 minuta. Pikërisht kjo javë startoi me datën 25 mars, me rrëfimin tronditës të një 33 vjeçari. U munduam që fjalët e 33 vjeçarit t'i ballafaqonim me personin që ai akuzoi drejt për së drejti në këtë studio që ishte ish-bashortja e tij. U munduam gjatë transmetimit live që zonjën Gjini ta kishim në këtë studio, megjithatë ajo vendosi të heshte ditën e hënë, por që sot do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur për të thënë edhe ajo versionin e saj. Por më shumë dishni materialin e përgatitur nga kolegja ime Anila Akmataj dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejt. Historia që u trajtua vetëm 2 ditë më parë ku një 33 vjeçar babai i 3 fëmijëve denoncoi ish-bashorten për tradhësi bashortore dhe përmarrjen e urdhrit të mbrojtjes pa të drejtë. Ai tregoi për dyshimet e mëdha të tradhësisë dhe u shpreh se divorci mes tyre ndodhi për shkak se 33 vjeçari pohoi se bashortja tradhonte me babain e tij. Këto dyshime dhe kërkesa nga ana e 33 vjeçarit për të bërë ADN-n e fëmijës së madh solon divorcin mes tyre. 33 vjeçari rrëfeu gjithashtu se ishte dhunuar në banesë nga persona të cilët nuk i kishte identifikuar, ku sërisht akuzoi ish-gruan, por nga ana tjetër në lidhje telefonike, ish-bashortja hodhi poshtë çdo akuzë dhe kërkoi të përgënjeshtronte gjithë dëshminë e tij me prova dhe fakte. Ndiqni rrëfimin e saj. Mbas këtij materiali jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur, përpara se të lidhem me zonjën 36 vjeçare, me mua në studio do të jetë avokatja zonja Teuta Shkëmbi, përshëndetje, mirë se erdhe. Në krahun tënd Ina Zeneli, psikologja jon, përshëndetje Ina, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Lidhemi live dhe drejt për drejt me zonjën, e përshëndesim zonjën Gjini, e cila ka reaguar menjëherë pas emisionit të parë, pavarësisht se ne u munduam që gjatë emisionit ku 33 vjeçari Spiro Gjini ishte me ne në studio, palë të ballafaqoheshin dhe gjithë secili të shpaloste me prova dhe me fakte atë çfarë po tregojnë në studion e emisionit me zemër të hapur. Lidhe me zonjën drejt për së drejti në këto momente. Zonjë, të përshëndes. Përshëndetje. Në radh të parë falenderoj që pranove të ishe pjesë e këtij emisioni dhe jemi të dyja së bashku ditën e sotme, pasi ke sjell edhe dokumentacionin e plotë asaj çfarë do thuash në këtë transmetim. Përpara se të flasim së bashku edhe për audiencën, e dashur, është një problem që kur ne kemi diskutuar disa pika të rrëfimit të historisë së Spiros përkojnë edhe me ato që ti do t'rregosh në studion e emisionit me zemër të hapur. Kush janë këto pika, do t'i themi vetëm pas pak. Fillimisht, nuk e di, e ke ndjekur në kanalin tonë zyrtar në YouTube dëshminë e Spiros? Po, po e kam parë. Çfarë nuk të pëlqeu në rrëfimin e tij? Të gjitha ato që thos janë, thonë, gënjeshtra, nuk ose janë të vërteta. Pra, të gjitha, gjithë rrëfimi nga pika 0. Gjithë rrëfimi është, po thonë, mashtrimi atij që bën ndaj gocave. Unë jam e gatshme që ti bëja analizat e gocave, të tre gocat, unë ato i kam, nuk ose i kam me tjatin. Tjatin e kam respektu si kur e kam babash. Po. Edhe ato e këpën e mura për bashkëshort, me jetu, për me kryu familje. Zonja Gjini, unë e nisa në fakt duke rëfyër për teleshikuesin që t'jemi transparentë, se media këtë rol ka, dhe në fakt unë e thash, disa pika të rëfimit të Spiros dhe asaj çfarë ke pretenduar me mua drejt për së drejti në denoncimin paraprak që ti ke bërë për para se të vinim në këtë live të sotshmin në televizionin News 24, ka disa pika që ti përputhesh me Spiron, ndërkohë që thua i gjithë rëfimi i ti ishte një mashtrim. Pse e thua këtë gjë? Po, a i përfën mashtim se unë gotat me të e kam. Mirë, çështja e atësisë së fëmijëve ishte pika më kulmore e asaj çfarë ne kemi diskutuar vetëm përpara 2 ditësh, ditën e hënë, me datë 25 mars në studion e emisionit me zemër të hapur.
Këtë gjë ne nuk e diskutojmë. Por, çështja është që thash, ka qenë gjithë rrëfimi i ti jetësor, së bashku me ty. Pra, e nisim nga pika zero bashk, si e njohur ti dhe Spiroj, dashur? Në... Qëkur e sa dhe vetë për të madha numrin, motra dhe kemi la pasu 2-3 muaj bashk. Po, motra dhe Spiro, si e njohur? Në ndërmjet të gazetës më duket. Pra, në këtë pikë, Spiro ka treguar të vërtetën, sepse ai tha, kisha bërë një kërkesë në një gazetë, aty ku kishte bërë një kërkesë dhe motra jote kanë folur 2-3 muaj bashk, ajo ka bërë zgjedhjen e saj dhe më pas numrin tënd të telefonit ja ka kaluar Spiros. Deri këtu jemi në ujëra të njëjta, apo jo? Po, kurse më tha që është njëri mirë, është i urtë, kujtoj, ai nuk i besova, po thonë. Motra ishte takuar ndonjëherë me Spiron? Jo, jo, jo. Asnjëherë. Jo. Po mirë, ku e njinte që ishte një njerëz i qetë? Se i qetë shfaqet Spiro edhe në studion e emisionit ton. Shfaqet, kurse unë do ta them se ç'ka njeriu duke e folur, po thonë ta nxjerrë. U takuam në Tiranë për herë të parë. Vetëm. Takuam, po. Me tezën, vajta me tezën, u takova në Tiranë. Sa bëm në takimin e parë, më thotë nuk i unë do të marrë direkt të do të çekë shtëpia. Po. I thash unë nuk mund vi thash, me një herë të pan, thash të më çesh direkt në shtëpi thash. Thash unë kam shtëpi thash, ti ke familje, thash ke prind, thash hajde merrem thash me prindit thash, unë nuk vi vetëm. Po. Pasta hika, unë shkova kënë pesh kopite, prindrit e mi. Po. La posëm prapë në telefon, e sa unë do të vitë marë, sa vetë me të blanë, thash. Unë me të blanë, thash nuk vitë, thash. Ke, thash, baba, nën, sa kam tjatë, thash e mami, sa më ka vdekë. Po. Mirë, thash, unë dakor, thash, unë, ja. E zëram dakor, njështë e mi nuk dëni, pak. Pse? Unë, pse? Të nga që e këshin pa shpinë, plarë, nuk e... Ishte daja në Mosgaboj që kishe shkuar kishte parë daja. Po dhe mami, po dhe vllajt, po e kanë qenë këto, kurse unë po thon si e re. Po. Kujtova se do jetë, po thon ashtu. Njëri i dur. Po. Njëri i dur. Po. Pastaj më mori, më mori në pronë shtëpi me vllajn me tjatin. Po. Edhe ndeta unë, bënia, bënia. Ta shumë tani dhe ta vendasim, dhe kryen familja, qa dhe kuptan për... Pa, po, sa, ishte, dhe kryen familje, dhe rrim, ose dikim Berat, ose dikim ja shtetit, sa ki. Po? Po pse në Berat, sa i jeton në Lushnja? E, kam shpi tre katë që unë ta atje, sa... Në Berat? Po. Po? Kaluan, dy tre javë, Ngella shtatë zanë me të gotën e madhe, unë. Po? Dhe... Ti... Nuk më duke që shumë që, thonë, i saktë në betët që bënim ne. Të, mirë, ndalojmë, e dashur, ndalojmë pak këtu. Ti jetove 2-3 javë me të, me kë ke jetuar dhe ku ke jetuar? Në fshatin në tje, në bishetën ku është dhe taj. Po? Me kam jetuar me njerëtën, me tjati. Po? Kam... E tuar ka pas edhe vlajnë atje, dy vlezën taj. Po? Unë e respektoja, da ta më respektonin nga që isha bje largë ato. Po? Nuk ose kishim konflikte bashkë. Po, po, atë kishe të reguar ndë njërë Spiro për mënyrën se si kishte vdekur e jëma, pëse ishte martuar i jati, nga martesat e babajt kishin arë në jetë edhe vlezërit e tjerë. Jo, në base ka marrë vesh. A i ishte rritur me gjyshrit, a i ke takuar gjyshrit e Spiros ti? Po, po, i kam takuar. Pra ju jetoni të gjithë bash, dy kunetrit, Spiro, ti edhe vjeri bash me njërkën e Spiros. Si ishin mardhënjet brënda asaj familjeja? Unë me shë kam parë, që kam qënë atje, ishin aqë të agresurme, të tonë gjendja atine, edhe ki ndaj atine, po ato nuk ështu ishin... Shumë një është sigur, thamë, po fiu... Po gjëndja ekonomike si ishte? Po, qka, qka. A punon të Spiro, kush punon të? Me qëpar të ardhur ashtë jeton të ajo familje? Po, ato kishin një serë, ati. Po? Nga të serën që me ishin. Pra, mereshin me serën dhe ekonomin e mbante vetëm sera? Po, nga të.
Të gjithë prodhimet e serës, ato ish isnin dhe më pas, kshu vazhdonte ekonomia. Po, edhe sa ta, ta them dhe këtë po? Për, për njërkën, edhe po? Njërka kishte serën e mërë blajtën, këtë po e kishte, se unë së të di shumë. Edhe e i fillon zihet me këtë hene parë, që e kanë parë kshu, sherin, që e nisi. Po? Po pësaj, dhe i kështë ose, o do të tikër o do të vratë. Unë nuk habita në fakt, që kisha parë kshu. Kesh këta, qanë të rinë të atë, se kishte punu, ku nuk ka gjvite në pëtikës nga shpia. Presionin ja bënte Spiro apo dikush tjetër nga familja? Vetëm Spiro. Vetëm Spiro. Spiro ishte problematik edhe me njërkën. Ishte problematik edhe me tjatin, edhe me të njërkën, edhe me parë kishte qenë, pastaj... Qartë. I më sopa, po thonë, duke ndetur. Me gjitha të në 2-3 javët e para, ti e kuptove që kishte një loj problematik aty brënda saj bashketese? E kuptova, po nga kjo e mora vetë, po thonë. E në unë kisha frikë që të të rëgoja familjes. Po pëse kisha frikë të të rëgoja familjes? Nga që e mora vetë, unë e mbaja këshu që përthonë në zemër, nuk e shfaqe. Me gjitha të, ti mbete 7 zanë me vajzën e madhe, por qëfar ndodhi me Spiron? Si? Qëfar ndodhi me Spiron në momentin që a i mëson 7 zanin të ndët parë? Po, a i... I thashun, në tani jam 7 zanë, i thashun. E po mirë, sa dhe vesh vizitosh me këtë njërkën. Kam vajtë bëra vizitën me njërkën, se isha dhe rrezik dështimi. Po? E mirë, bëm mora i lache, to. Ndërkohë, Spiro, ku jeton të natë konë? Në Shqipëri? Po, po. Në Shqipëri? Në Shqipëri. A kishit vendosur të dy, se the edhe pak më përpara që kishit menduar për të udhëtuar jashtë Shqipërie? Dhe kush ishte arsyeja? Po, unë i bësova një, sa shumë në mendova që di i kja këshu në të, kujtova të është rrugë e duhur. Pastaj duke në zetë mu, a i kuri një grua atje në shpi, e kuri natën. Po? Edhe unë, kjo më thotë mu, mu e sa, këtu sa nuk u rrika, sa këtu në këtë shpi. Po? Sa shumë, unë ka marrë për këtu, nuk ka marrë për t'i kja shpi, sa. Po? Një ditë të reherë më thonë më këtë mua betin. Tash unë në gjallë, tash unë ka marrë për ndetu këtu, tash unë jetu këtu, unë ka marrë për t'i gur jashtë. Më falë pak, kush e soli këtë gruan dhe kush ishte kjo grua? Se s'po i kuptojmë. Këtë... e solën këto... njërë zhëtë vetë, vlaja, nuk i di, të tamam, vetë ku e kam pa që erë dhe atje. Pra ishte një grua e huaj për familjen, që nuk e njënte askush. Për familjen time... Po mirë, si futet një grua e huaj në familje? Ma shpigo pak. Edhe kje mu më bërni që të dishoj tani me këta. Thash unë, që është kje grua këtu si... Po ku jeton të ajo, në shpinë e Spiros? Ishte qak shati ishte, nuk e di që qak shati ishte. Pra, kunetrit e tu e solën si të dashurën e tyre, e solën si një njëri që kishte nevoj për strehim, se si mund të dvi dhe të flënë në shpi një gruaj huaj? Nuk e di këtë pjesë, pasaj dojnë në të allafosën... Pra, dhe kjo gruaja të propozoj që për të vajtur jashtë? Po, po. Më falë pak, kështu si ti e rëfen e dashur, duket si kur edhe Spiro ty nuk të kishte marë për të martuar, por ndoshta për të përdorur dhe për të kaluar jashtë kufimve. Po, do të them dhe këtë, se më pasë vetë me gëjnë e vetë. Po? Unë shikoj vlajnë e vetë dhe këtë bashkëshorë në lafosën jashtë, edhe gjithja i të nëcepin tjetër. Po? Di ka di lafosën. Po? Nuk me poshin gjë mu këto. Unë përsa qa kanë këto. E lashtë të. Dhe të dishoj e unë nga kjo. Njëse. Ki rrinë të këshu, si kur s'din të gjë rrinë të. Po? Si kur s'bën të gjë. Ta shumë qa ashtë të shumë. Jo, këshu pa ashtu. Ta shumë gjë këto pa ashtu. Më duke normal, ta shumë të dhije, ta shumë njëri, ta shumë këtu shpije dhe të më thoi mu për t'i ku jashtë të shumë. Po? E, sotë... Pa, të dretë ati kishin bërë plan, për fa. Po, qëfar kishte bërë konkretisht? Na e thuaj që të kuptojmë edhe ne. Se unë e shikoj rezervimin tëndë, por duhen thënë ca gjëra, sepse janë shumë të rënda, në qofë se a i njoftimi në gazet e kishte nëzirë, sepse donte të një me një vajzë, e cila fillim ishte motra jote, dhe më pas ishe ti,
kur ti e bërë si pas traditave tona çdo gjë familjare, ai të propozon kur ti ishe shtatzan dhe të sjell një grua të huaj në shtëpi, qoftë edhe kunati, dhe të propozon që ti të shkoje jashtë, kjo gjë është shumë e rëndë, dashur. E shumë e rëndë, dhe unë vendosëm pastaj ajo i ku ajo gruaja. Sa ditë qëndroi ajo gruaja tek ty? Deti një natë, Vetëm një natë. Dhe për këtë 24 orësh ajo të propozoi të shkonit jashtë. Po. Vetë Spiro çfarë të tha? Mund t'i ndajmë bisedat? Po, ai tha që të fikim, tha se është më mirë. Po. Të propozoj si gruan e ti për shkaqe ekonomike apo për diçka tjetër? Nuk që ku thonë ai tregon kështu, ku thonë për normal për me jetuar kishte pa ide. Ai pretendonte për të jetuar, por ti çfarë të bëri të dyshoje? Që ndoshta edhe mund të përdorte ty jashtë. Po. Kur bëra të bëra të tregosat, pastaj më thotë mu unë s'kam masë për të shu jashtë, thot, më thotë vetë, me gëjnë e vetë, thash, shiko, thash, po ta marim vesh, thash, njërëzit e mi, thash, një të tinë, thash, nuk je këtu, thash, unë, thash, ka marrë me jetu këtu, jetëm që është jashtë, thash. Pra, mbasi lindën të tre vajzat, gëjnë e vetë, po. A i tha, unë nuk të mora që të të martohesha me ty, po. Por të mora që ti të shkoje jashtë dhe ai të shfrytëzonte. Për të shfrytëzonte, po si di çfarë do bënte? Lëni vetë ishte thujti. Shiko, zonja Gjini, sepse ju keni edhe tre vajza, dhe vajza më e madhe është 13 vjeçë. Kjo deklar... është 9 vjeç. Po, është 9 vjeç gota madhe. Okej, 9 vjeç, mirë. Okej, është 9 vjeçë. Edhe e gjithë kjo histori i bie të ndodhur përpara 10 vitesh, ë, në 2014-ën. Po, po. Dhe shumë e rëndë treguar sot mbas 10 vitesh. Unë nuk ka se un kam ai ushtruar dhun ndaj meje se kur ka ushtruar dhun ndaj teje? Ishim në shpinë me vllajën duke hëngër bukë. Po. Ai në vllajë vetëm biti mund sa. Tila sa dim të bësh për të hëngër sa, kështu ta afkosi. Po. Unë thash ti përgjigje, ai thash di thash. Po. Ai nuk pati, më erdhi më gjujti mundësinë. Në gjutin si dhe në mes të fundës, miku gjaku kështu, dhe ke. Sa fëmi kishit në atë kosë? Dhe gota kishe. Vetëm dy vajza. Do me thënë, dhuna ka filluar kur ti ke qenë nën e dy vajzave. Po, edhe me para me dhunë ti kështu fizike, për... Në shumë kur bërë këto ditë, filloj e jetë. Po mirë, pse nuk e denoncove që atëra? Po, unë kisha frikë të denoncoja. Pse kishe frikë? Kisha frikë, se ta, ti ke hirë këto dhe... Kisha frikë, se shikoja se të qëpëshune, kisha shumë frikë. Pra ne edhe, nuk dhe që edhe... E dashur, sa ku i ke jetuar me Spiron, sepse Spiro thot, edhe në bas edhe të ballafaqimeve që bëm me inspektorin e zonës, Spiro ka jetuar në Gjermani, ku me lehtësin më të madhe në këtë studio thot që unë vodha në Gjermani dhe ka kryer burg për vjedhje, më shumë kam qënë brënda në burg, se sa në një bashketes me bashorten time. Jo, a i shikoj, ka qenë në Shqipëri, ka ndetë me mu, për thonë, 3-4 vjetë që kam ndetu, edhe në burke, edhe këtu Shqipëri ka hinë burke. Po? Ka hinë për vjedhje, ka hinë për... Mirë, do t'i tregojmë pas pak, më thuaj, pastaj ka ikur në Gjermani, pastaj? Sa ka qëndruar në Gjermani? Kur ka ikur në Gjermani, i sa shone, se... Kur ikur në Gjermani, isha... Në gotën e fundit, isha shtatzan. Po? Si ke ndërmen, thash, do rëjmë bashkë, apo do të tahme, thash, ne. Me që të ti dhe ikë, thash, unë së në tri vetën, thash, këtu, vetëm në di gota. Jo, që fa ke ti, tha, unë do dërgëj lepe, unë do kështu, do regullohemi. Kisi iku andi, sa pat halë që vajti andi, dhe pas ka një kukujtu më. Ne e dinim që dhe kështë vdekur pare. Pra ju e dini të vdekur, Spiro. Shiko, ai në emisionin e ditës së hënë deklaroi që ka kryer një vjedhje, bëri burg dhe gjatë kohës që ishte në burg ai punonte. Dhe paratë marra nga puna në burg i dërgonte në familje. Jo, nuk kum ka dërguar, se unë kam pas kur thon raportin e bocës, kurse lek nuk kum ka dërguar. Lek ti ka dërguar ja çonte të vllajt. Unë Po ti gjatë kohës që ai ishte në burg, e dini të vdekur, kishe shkuar në Gjermani, me kë jetoje në Shqipëri? Unë një vit e gjithë kam ndetë tek mamë me gota. Po? Pastaj kam ardhur këtu fshatke.
Shtëpiti? Vet. Po, ku, me kë jetoje? Me gjyshen, me gjyshen. Vetëm me gjyshen? Po, vetëm me gjyshen. Vjeri, njerka, vlezrit, ku ishin? Po, njerka, dhe eri, ikon se i dhunon të bashkëshort edhe ikon në beta. Po? Dhe po, do të vratë, po kunetrit? Po kunetrit? Edhe, edhe kunati tjetër, ishte ja, ishte në burgaj tjetëri, ku se ki tjetëri ishte me mamin e vetë, me prindrit mund. Qarë, dhe ti jetoje vetëm me gjyshen e Spiros? Dhe me gotët. Po? Dhe me gotët në mjetu, se... Duke e ditur e dashur që a i kishtë vajtur në Gjermani dhe nuk ishit lajmë prej ti, dhe e dinit të vdekur. Po. Ti, qëfar mendove në ato momente? Kur mendove që do rritë smit, që asë një gjëtë. Po, në shpinë e Spiros me gjyshen e Spiros, apo jo? Po. Kur erdhën lajmet e para nga Spiro? Si? Lajmet e para që ishte gjallë, kur erdhën? Po, lëmëri i vllai vet, ai sa, kështu që sa është gjallë. Mbas sa kohë u rikthye në Shqipëri? Mbas një vit e gjysmë. Mbas një viti e gjysëm. Po. Mirë, e dashur, do ta ndalojmë këtu këtë rrëfim tëndin, ke shumë detaje të tjera për treguar. Ndjekim pak hapësirën publicitare, mos u largo se do lidhemi shumë shpejt bashkë. Publicitet. Po. Mbas hapësirës së parë publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të vijuar bashkëbisedimin me zonjën Gjini. Në fakt, në pjesën e parë, ka disa aspekte ku përputhet dëshmia e 33 vjeçarit Spiro Gjini, i cili vetëm përpara dy ditësh, ditën e hënë, ishte në transmetim të drejt për drejt me akuzat të rënda, jo vetëm për kundrejt të ish bashortes nënës së tre vajzave të tij, por edhe për kundrejt personave të tjerë, duke përfshirë edhe babain e tij. Ndërkohë, zonja Gjini, më dëgjoni? Prisim pak çaste sa të bëhet e mundur kjo lidhje drejt për drejt me zonjën Gjini. Zonjë, më dëgjoni? Të prisim pak çaste, derisa të realizojmë këtë lidhje të drejt për drejt me zonjën. Ju lutem një konfirmim regjia në qoftë se e kemi apo jo në të kundër. Sa të kundër brenda si jam jashtë? Atëre, ju lutem, zonja Gjini. Po. Më dëgjon? Jemi drejt për së drejti live në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të vijuar bashkëbisedimin. Po. Më ndjek apo jo? Jam rrugës, sa që ke shpia. Atëre, të lutem, mund të vazhdojmë bisedën, sepse jemi live, duhet të rregohemi pak më serioz në lidhje edhe me audiencës, se kemi ndërprerë një rrëfim për gjysmë tuajin, dhe ndërkohë që ju udhtoni, ne edhe bisedojmë bashkë, apo jo? Po. Atëre, jemi në momentin ku Spiro hynte dhe dilte her pas here nga burgu. Po. Kush ishin veprat penale për cilat dënohej Spiro, dhe pse bini dakord ju, ndoshta edhe me një dënim të ti në Gjermani për vjedhje? Po, edhe ku në Shqipëri ka bërë vjedhje. Mm-hmm. Ati jasë nuk i di, nuk se di se për qa ka bërë. Mirë, bëri vjedhjen e parë, bëri vjedhjen e dytë, er pasere një person me precedent penal, juve nuk i bënte përshtypje kjo gjë? Që po jetonit me një njëri të tjilë? Po, jë më bënte, po... Kisha qatë bëja, vënë, se vjen dhe kesh për gocët. Dhe gjom, gjatë burgosis të ti, dënimit, ti shkoje dhe e takoje në burga, apo jo? Po, unë kam shkur me familjarët e vetë, me smit. Madja, i pretendon se ti ke bërë dhe takime speciale me të? A i, që mund të pretendoj, a i pretendon shumë gjërë, apo ato që thaj, si kam gjurë, unë që nuk janë vërteta. Të lutem, ti ke bërë takime speciale në burgë me Spiron, apo jo? Kam bërë, për të bërë, po ku kam bërë atje takimin me të, a i... Pra, në një farë kuptimi, e dashur, më dëgjo pak, në një farë kuptimi, pavarësisht veprave penale që a i kishte konsumuar, ti e mbështesje si bashkëshort, vazhdoje dhe qëndroje me të. Pa, pra, të gjitha veprat penale që a i konsumonte, ty nuk të bënin për shtypja. Shkoje në takime të shkurtra, i qoje ushqime, bëje dhe takime speciale me të në burga, po jo? Pa.
Mirë, a imban mend që gjatë një takimi special që keni bërë në Burg, ju keni qënë me shenja në trup. Madje nuk keni dashur as të takoni në këtë takim special. Po pse? Nuk kam qënë, Nuk e qënë me shenja? Ja, kur kam shkuar atje, që kemi lafosur, kemi bërë debate, më ka thënë shumë, unë goca do t'i marrë vetë. Thash unë, goca të nuk e shansë, të thash, që t'i marrë, që goca t'i rritë vetë, t'i mbaj vetë, thash unë. E dashur, mua më vjen keq sepse në këtë studio dëgjoj këtë frazë, siç e thatë ju shprehmisht, e dëgjoj edhe nga zonja, e dëgjoj edhe nga zotrinj. Ju duket sikur i keni nxirr në ankand apo përshitje fëmijët tuaj dhe vendosni ju, nëse fëmijët duhet të qëndrojnë me nënën apo duhet të qëndrojnë me babain. Harroni se këta fëmijë kanë disa të drejta dhe të drejtat e këtyre fëmijëve se me kë prind duhet të rrinë dhe të edukohen, sepse fëmijët nuk janë pronë, e vendos vetëm gjykata. Po, po gjykata mi ka dhënë mua, sa ai bëi kërkesë. Ti thua, ai më tha që vajza do rrinë me mua, që ka bërë shumë gabim, por edhe kundra përgjigja jote ka qenë shumë e gabuar, që ti s'ke shanse sepse fëmijët do rrinë me mua. E, po, unë, po nga që shoja këto gjëra që bënte ai, nuk mund t'ia lija gocat, gocat. Jo, absolutisht, kuptom. Që ti nuk mund t'i lije vajzat e tua këtij babai me precedent penal. Por mos harro se ti e mbështesje këtë bashort dhe për këto vepra penale ti nuk kërkove divorc, po vazhdoje e qëndroje e martuar, bëje edhe takime speciale në Burg madje. Po. Këtë dua të them. Që ti duhet kishte hequr dorë shumë kohë më parë nga Spiro. Po, ashtu, ashtu e durova për hirë fëmijëve, që mos ndahem. Që edhe të vithte, edhe të hynte në Burg, në Burg edhe të shërbeje, të bëj edhe takime speciale. Ato do të adënëj e kusan, se unë kam qënë me drejtë, kur thonë a i ka pas silin ndaj meje, do të adënëj e për këtë që bënë a i, ndaj këtë një të trevë. Ti the që gjatë këtyre viteve që ke qëndruar e martuar me të, je dhunuar që në fillim. Kur shkove për herë të parë dhe more urdhër mbrojtje? Se ti ke marrë disa urdhra mbrojtje të cilat ne i disponojmë. Në 2020-ën kam bërë divorcin. Po. 2021-ën kam bërë divorcin. Po. Pasi u shtrej dhunë ndaj meje. Po. Ti të fëmijëve, më drejtoj fikën, ka qa vida, në fikë tjetë posë i këshare. Më sa unë do të vrasë pasonë dhe me gjithë fëmijët. Po. Ka marru sa gjithë gjitha, vetëm kur të vinë ato të shkopisë të majnë kokën më portët. Dhe ti e denoncove? Po, kjo ka qenë e fundit. Kjo ka qenë e fundit? Sa urdhra mbrojtje ke marrë? Ka marrë 3-4 herë. 3-4 herë. Pse nuk të divorcove që në urdhrin e parë të mbrojtjes, ku kishe dhunë, por kishe edhe një bashort i cili vithte dhe er pasere e kishte bërë burgun si shpinë e ti. Shpresoj të rregullohet kjo lidhje. Më dëgjon? Do 5 minutë. Të lutem, më dëgjoni? Jemi në transmitim live, zonjë, pak më serioze, sepse na ndjek një audiencë tërë. Po. Jemi të gjithë sy e vesh për kundrejt dëshmisë tënde në këtë studio, të lutam. Po. Atëherë, pse nuk e bëre divorcin që në urdhrin e parë të mbrojtjes? Sekond. Urdhrin e parë, se tua ka marrë 3-4 urdhra mbrojtje. Dhe në fakt, gjithë dokumentacionin ti e ke nisë dhe po e shfaq regjia në këto momente në hollin qendror. Të lutem, a mund të vazhdojmë bisedën bashkë, apo? Po, po. Atëherë, pse nuk u divorcove nga Spiro që në momentin e parë të dhunës? Pra, ta thash, ishte kohë e pandemisë, nuk mund të lëvizim dot. Ishte kohë e kufizume. Ishte kohë e kufizuar dhe pritet të rrieshe për sëri, të merë jetë të dytin, të tretin dhe këshu me radhë, apo jo? Jo, jo, që në pari, pasaj në 2021-in është bërë divorci. Mirë, do doja të ndaloja në një pik tjetër. Kush e mori vendimin për të divorcuar nga kush? Unë e ka marrë vendimin vetë, ku se ki kishe bërë një kërkesë nga anë e burgut, që të mëjtë se kujdisarin e gotave. Pra, edhe njëherë. Se duhet në fakt jemi pak serioz. A je bëri kërkesën për të divorcuar nga ty? Pavarësisht se ti kishe disa urdhra mbrojtje, asnjëherë nuk gjete guxim dhe kurajo të shkoje në gjykatë dhe të kërkoje zgjidhjen e martesës. Pse?
Ta thash dhe një, unë ishte kohë pandemis për të bërë divorc. Pandemi ishte për ty, pandemi ishte dhe për Spiro, në? Po. Për të dy ishte pandemi, për gjithë shqiptare dhe për gjithë botën ishte pandemi. Po. Por ai bëri kërkesën për të divorcuar nga ty. Mirë, kur u njohët... Ishte bërë kërkesën që të mëjtë tre gocat. Pra, kishte bërë kërkesën në gjykat për kujdestarinë e tre vajzave. Pse i donte ai tre vajzat? Çfarë kishte bërë ti në atë kohë? Unë isha në shtëpinë të ish bashorti, merr dhe ke letra. Unë kam marrë atë dhe kam vajtë të direkt në gjykat. Unë kam thënë për kë ndihmë juridike që bëj thash divorcin. Unë nuk kam thash mundësi për të bërë divorcin. Se bashorti thash do të marrë tre fëmijë e mi thash. Ndonjë kohë kur ai është në burg. Në kemë bëjë që të dishe edhe në shumë me të. Mirë, a i gjatë kërkesës për zgjidhjen e martesës ka kërkuar kujdestarinë e fëmijëve, por ka kërkuar madje edhe kryerjen e analizës ADN-s, sipas dokumentave që ti vetë ke sjellë. Po, analizën jam e gatshme. Mirë, po, dakord, dua të ndaloj pak tek dyshimet e Spiros. Pse erdhën këto dyshime, dashur? Kur u njohë ti me dyshimet e Spiros që njëra prej vajzave, vajza më e madhe, mund të mos kishte atësinë e ti? Vajza e madhe, që tret vajzat të ati janë, për aji dënte, ku thonë, shkak vëtë për të zënë, kje ishte aje, se unë i thosha, e që bën një analizat atë dënjës, nuk e pëse zinësh me mu, nuk e pëse bën kërsnime, ku thonë, për jetën time. Po ish vjeri juaj, është një orë me këta akus, a i thotë që ti ke pasu një raport intim me vjerin tëndë? Unë kam respektu si baba, unë s'kam bërë asnjë hellathe me të, edhe im ka respektu si gocë mu. Madhja i thot, prandaj, kjo është arsye që babaj dhe njerë ka ikën dhe u zhvendosën në Berat. Jo, thuj, shikoj shtu ke shpia e Spiros e ka bëra të shpin me hanxhari ka rasta i derës për të vra njerëkan dhe tjatin dhe motën dhe vlajnë. Po të gënjeva unë, përton, shkoj shikoj një vetë dhe verifikoj një vetë. Po mirë, në qofë se ju jeni divorcuar në 2021-in, atere, javën e kaluar... Konkretisht, një javë më parë, ditën e njëjtë në gjykatën e Fierit, ju kishit një proces gjyqësor. Për çfarë bëhet ky proces gjyqësor? Ky proces, unë kam qenë pajisur në urdhën mbrojtje. Ky më ka dalë përpara me gocën. Kam qenë me gocën e madhe. Po. Dhe ky ka shkel urdhën e mbrojtjes. Po. Ka shkel urdhën e mbrojtjes, edhe gjykata i kishte për këtë ishte xhixhi, se kishte shkel urdhën e mbrojtjes, se kam qenë në urdhën mbrojtjes dhe po këtë ishte. Po mirë, ne dëgjuam disa telefonata, disa mesazhe zanore në emisionin e kaluar, ku ai kërkonte të takonte vajzat, i ka takuar në qendër të Lushnjës, tek Luna Park, siç shprehet vetë Spiro. Dhe aty çfarë ka ndodhur? Se ti edhe pse je divorcuar, ai jeton në fshat dhe ti brenda në qytet, ti prapë kërkon urdhën mbrojtje. Për çfarë i kërkon urdhrat e mbrojtjes? Po për çfarë i kërkon këto urdhra? Që ta dimë edhe ne. Po, urdhën e mbrojtjes e kam kërku, se më ka kërcënu, qysh ku isha më shatën, sa mu t'i dhe ikësh nga shpia, sa, se dhe unë do të vrasë, do të thesa si qenjë. E në unë, kam iku nga shpia ti, nuk jetoj më me të rinë në Lushnje. Ti punon, punon e dashur? Unë isha në punë në spital, po? Për shkak të gocave, tani për momentin jam pa punë, shumë. Ti e pa punë, me çfarë të ardhura që paguan shtëpinë me qira apo mbështetesh nga një institucion fetar? Kam punë bashki, edhe për çdo hallë çdo problem jam drejtu bashkisë. Pra, institucioni bashkisë të ka ndihmuar deri në po për sa i përket një institucioni fetar në Lushnjë? Sa i përket këtij institucioni tjera, ai kur thon ka qenë organizat, që ishte vetëm burr, që ndërgonte një pagë ushqimore, edhe ki qa bëri, ato i kërcënoj që mos ndërgonin më ushqime dhe ata u tërhërë, që nuk ose në dimon më. Mirë, ne do ndalojmë edhe tek një incident që ka ndodhur dy ditë për para seancës së fundit, të javës kaluar konkretisht, të ditës e njëjtë, në gjykatën e Fierit, ku tret panjohur, thot Spiro, i kanë shkuar në shtëpi dhe kanë dhunuar keq. Jo, nuk është e vërtet, që unë kam për njëzit e vetë, me tafmit e vetë, a i ka shqitu se ta thash dhe dje se qa një riu ishte, a i shiste zdo gjëa ke shpia, nuk ka ngell asë një gjëma shpia, ka ngell vetëm hekrat e serës, dhe i duke pre hekrat e serës, e i kishte rani hekën mund mes dëbalit. Edhe për këtë jam nuk shokë, thonë e bindur dhe asë, unë nga njëzit e mi njërë se babin e kam smurë, një vla kam, nuk kanë ardhur për bëj një vit këto. A i nuk thot familjarë, a i thot të njohur të tutë.
Ja, ja, nuk, unë si kam fotur njëri, ja. Nuk i kam fotur njëri. Madje kanë kërkuar të tërhiqet nga seansa gjyqësore ditës së sonte. Ja, ja. Ti e përjashton këtë gjë, apo jo? Ja, po, po, e përjashtoj. E përjashton këtë gjë. Unë ku kam... Ti, lejon vajzat të takohen me babajnë e tyre me Spiron? Shiko, ai mori një grua tjetër me dy fëmijë. Edhe nuk u kujtohet për vajzat që njerë ti kërkonte, ti takonte. Kur thonë, njerë në 4 vjet, vetëm njerë i ka taku. Edhe është pajdisur, kur thonë me të, nuk ose ka shumë dashuri për këto. Tani, vendimi gjykatës në 2021-in, jemi në 2024, nuk në dalin llogari tuaja që thua e dashur që ai njerë në 4 vjet i takon. Pra, vendimi gjykatës është veç mas pensioni ushqimor, që ai me sa duket nuk i paguan. Paguan, për zëti, nuk ka. Dhe në qofë se nuk i paguan, ka rrug ligjore që ti duhet të ndjekësh, por absolutisht nuk mundet që përshka këtë mos pagesave të detyrimit ushqimor, ti të mos e lejosh babajnë takoj vajzat. Ose në momentin që ai i takon, ti të kërkosh urdhër mbrojtje, sepse ai e thyen në urdhërin e mbrojtjes. Je, unë urat e mbrojtjes i kam bërë këpëm para, kurse për fëmit, unë i kam pësën dhe në gjikat, jam e gatë, me liti ta këj e fëmit, si jam fëmit e vetë. Jam dakord me këtë. Ama për dhe detyrime për fëmit, a i nuk po jetë. Pa tjetër, pa tjetër, a i detyrime do të japi njëm një, në të kundër do përbalet me ligjin. Por edhe ti mos pengo, kur je vetë me urdhër mbrojtje dhe a i nuk duhet athy urdhërin e mbrojtjes, atëre si mund t'i afrohet a i tre vajzave të tua. Ma shpjego pak, këtë gjë se nuk arrim t'a kuptojmë. Në qofë se a i vjen për takuar vajzat dhe ti thua më përndjek dhe ka thyer urdhërin e mbrojtjes, kjo është e pa drejt pastaj. Jo, ai duket sikur kërkon ta fundosësh totalisht atë person. Jo, unë nuk e fundos, po unë kam frikë nga ai. Kupton se mos më bëjën keq, mos më mbretën rrugë, mos më merr fëmijët. Kjo është ideja. Nuk ose unë duhet të fundos atë, se unë nuk po duhet më fundos, unë duhet më mbrojt fëmijët. Kjo është ideja. Po mirë, pra, kush është rruga që Spiro duhet të ndjeki për të ardhur për të takuar vajzat? Se vajzat janë 24 orë në 24 me ty. Po, ti thua i më përndjek, më thuaj pak. Nojset social, dvijet i ta kemi një njëri prezent ati. Pra i duhet i drejtohet, thua ti punonjësit social, dhe së bashku me të dvi takoj vajzat. Po, si njëri, jë këshu të mvi mu, unë vete vë vizitat e gocave, a i më ndjekën, unë vete terapi i gocës, a i më ndjekën, kur thonë, vete që i gocën kopë, shko. Dëgjo, në këtë studio, prej kaq vitesh, jam suar, do me thënë, të dëgjoj pretendimet të tila. Por, ka edhe pretendimet atyre nënave që thotë, unë i qoj fëmijët në terapi dhe babai nuk vjen dhe interesohet. Edhe kur vjen dhe interesohet, ti thua na përndjek. Tani, edhe ai ka të drejtë si baba të vinë në terapit e fëmijës, ti nuk mund t'ja mohosh dot këtë gjë. Nuk, ai nuk ka të mu intereso, se duke të ai interesu, mja duke të kërdojnë ai tjetra. Shiko, ju jeni 36 vjeqë, më keni thënë, po, no? Edhe keni disa vite diferencë në fakt me babajnë e vajzave. A i është pothuaj se 3 vite më i vogël, 3-4 vite më i vogël? Unë kam thënë, jam 4 vjeqë, a i nuk më tregoj për vjeqët. Nuk më tregoj të sa vjeqë. Kur kam marrë kështë shtëpi, kam marrë vetë pastaj se ishte më i vogël. Gjithsesi nuk po i gjeni dot gjuhën e përbashkët, mesazhet zanore që ai i ka bërë me vajzat dhe me ty, i ke dëgjuar besoj në transmetimin e parë, apo jo? Ato vetë ata i ka dërguar, po ato që nimi mi ka... Madje, dëgjo, e dashur, unë edhe kam parë telefonin e Spiros dhe ti i kishe fshirë disa mesazhe. Po mi fshiu goca madhe, ta thashë dhe dje që e ka me probleme, nuk duron ajen, tani. Qartë, mirë, me situatën e javës kaluar ti nuk e gishtë. Jo, të lutemi, ja. Jo, mirë, me gjitha të për transparencë, mund kam britur një dëshmi në fakt për Spiron, nuk mund ta marë, do ta marë me rezerva, se nuk mund ta besoj, ishte një telefonat që më shbërë ditën e djeshme, nga një qytetar i cili thotë, unë jam e origjin nga Lushnja, po jetoj në Tiranë, dhe pash këtë person në emisionin tuaj, dhe telefonata ka qënë me njerë, sa po kemi bëllur telefonatën bashkë. Ka qënë pikërisht ditën e djeshme. E ndjekim këtë dëshmi dhe rikthehemi në fakt me komentin e avokates edhe të psikologes në tërsi me ato çfarë ti tregove ditën e sotme në këtë studio. E ndjekim dëshmin. Ai që kishte ardhur me atë fashë ose lidhur në kokë, ai kishte vajtë që prej rekat e sellës dhe i kishte shitur një pjesë person, të ati ishte të mtuar. Edhe atë rahi që thoshte i, ai kishte vajtë me kësha tjetër për një
Nëse se kishte e toni mire një grua tjetër të martuar. Po? Dhe kishte rafa në lartë ati, nuk e ka rralë atë, dhe a i është një këshuja. Një pikë mashtruesi, pas të... Po të isha gjalli mirë dhe fështë e fjallë të mirë. Po? Dhe këtë mua përka, kjo është shumë ajdut. Dhe të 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 pasëm në kjo me i fshatja, të për e që fërë që vogë. Nuk është e vërteta që fërështë e i... Tani, shiko, dhe dy versione, zotri. Njëherë ka prerë hekura dhe njëherë i ka ndalë familjarët e bashketuesës. Tani, kush është kjo version? Sepse, hekura të gjë mua, sepse hekura kështë e vaj kështë shokur vaj për t'i marë. Dhe ti kështë, duke për hekura, kështë e qafën të ishtë në hekura sërën. Po, jo me zha me hiku dhe po, atë dhe o te kështë rrë, po. Njëzë dhe sajë, nuk di kështë vështë një grotë për të marë një grotë tjetër. Kështë vajtë për të marë një grotë tjetër, atë e kështë rrë. Për të treguar transparente edhe me vetë Spiron, unë do lidhe me të, përsa i përket kësaj dëshmie që kam britur, një zotri pretendon se jeton në Tiran, por që origina e ti është nga Lushtja, personin e njënte shumë mirë, dhe i vllai kishte treguar që Spiro duke prerë hekurat, pikërisht të serës që pretendon edhe bashortja ishtash, më bashortja e ti në këtë transmetim të sotëm, është vrarë me hekurat e serës, ndërkohë që ka pretenduar që edhe familjarët e bashkjetuesës i kanë dalë për para dhe kanë dënuar. Kë beson ti e dashur? Në këtë parë në besoj. Të hekurave? Po, kështë të hekurave, kushta ka treguar? To njëzit e vetë, familjarë. Familjarët e ti, kush konkretisht, që ta dim të pak tënë? E Gjyshja. Gjyshja. Ti vazhdojnë banë mardhënje me Gjyshen e ti? Po, kam mardhënje të skonë të mira. Po, a i si ka mardhënje të me Gjyshen? Nuk jo dhe aqë të mira, jo dhe aqë të mira. A i vetë, edhe pse i ka rritur se këtu në këtë studio qau për Gjyshrit, se i kanë rritur? Ashtu qanë, nuk ose i kanë shumë. Mirë, duke qënë sa ata i kanë rritur Gjyshrit, Spiron. Më thua pak, si ke mësuar ti vdekjen tragjike të nënës ati? Unë e di vetëm që ka vdekur dhe nuk di asë gjenë për këtë. Po kur e mësove në transmitimin e ditës hënë, në atë emision? Që ajo ka vrarë vetën për shkak të dhunës që baba i ti ka shkrua? Ja, nuk e di për atë gjë, nuk di për zëtin. Nuk di shumë, se unë kuron, nuk di shumë për jetën asaj. Qartë, do të më duhet të lidhem pas pak me Spiron përsa i përket versionin që ka dhënë dëshmitari, por letë kalojmë fjallën me njerë të avokatja jonë të këzonja të Uta Shkëmbi në lidhje me gjithë dokumentat që Spiro dy ditë më parë në këtë studio nuk ishte, por që zonja e ka sjellë të plotë dokumentacionin e saj dhe nuk është i pakët. Ka disa urdhra mbrojtje, por ka edhe dokumentin e gjykatës për zgjidhjen e martesës. Gjë që këtu duhet fillojmë dhe të analizojmë pak se si ka vepruar gjykata e Lushnjës. Pjesë e panelit ditën e hënë kur ishte vetë zoti Spiro, e kam dëgjuar emisionin me shumë kureshtje, pa i dëgjoj dhe sot me shumë vëmendje zonjën dhe në koherente edhe me vendimin e gjykatës, që prej gjenezës ky çift është në njofjen e tyre ka problematika. Do me thënë, sa po e tha zonja që unë nuk e di se si ka vdekur nëna e bashkëshortit. Pra, kemi një çift i cili ka tre fëmijë dhe nuk e njohë njëri tjetrin dhe gjërat më themelore të jetës së tyre. Se të dish se si ka vdekur nëna e bashkëshortit, mendoj se është një nga rast shumë themelor për ta ditur, mendoj. Njofja e tyre ka ardhur nëpërmjet gazetës dhe me njëra ata kanë lidhur martesë. Një martesë pa u njohur fare, qoftë edhe në themel të njëri tjetrit. Në vendimin e gjykatës ka ardhur një kërkesë e bërë nga vetë Spiro, nga burgu, dhe kjo kërkesë është bërë dhe me shkrim dore. Pra ai që i ka iniciuar gjykatën është Spiro. Në parantezë ju korrigjoj pak në lidhje me çka ka kërkuar Spiro në këtë vendimin gjyqësor, përpara gjykatës Spiro nuk e ka kërkuar kujdestarinë e fëmijës. Ai ka thënë që fëmijët i lihen nënës për shkak se ata fëmijë nuk janë të mit. Kur e ka hedhur këtë pretendim, ka kërkuar vetë Spiro i bari ka kërkuar zgjidhjen e martesës, por edhe kryerjen e analizave të atë. Pretendime mbiatësi. Leti lihen nëna sot nga gjykata për shkak se këta fëmijë nuk janë të mit, megjithatë ka kërkuar që brenda këtij procesi, që është dhe një kërkesë shumë e drejtë, të bëhet dhe analiza e dënës për të faktuar pretendimet e tij. Gjykata nuk i ka pranuar. Po pse? Me pretendimin që ky proces do të zvariste procesin e zgjidhjes së martesës, duke sjellë një proces jo korrekt për zonjën. Kur realisht kjo do të ishte për ekonomi
gjyqësore që ky kërkim të bëj brenda këtij procesi dhe Spiro të ishte i qetë. Pse? Sepse problematika kryesore e këtij çifti se zgjidhje martese ka plot. Dy çifte që nuk kanë komunikim me njëri tjetrin kanë futur dhe dhunën në mes dhe rruga më e mirë ndonjëherë divorci është zgjidhja në këtë rast. Problematika kryesore që e vazhdon dhe e përndjek këtë çift janë këta 3 fëmijë që janë bërë në fushë betejë. Akuza që vet zoti Spiro ngre që fëmijët nuk janë të mit është një akuzë shumë e rëndë që më së tepërmi përpos këtyre të dyve i rëndon atyre 3 fëmijëve. Kjo do emisioni sot, emisioni datës 25 do mbetet në YouTube. Ndoshta fëmijët sot janë të vegjël dhe nuk e përjetojnë se çfarë po ndodh, por nesër ata do të rriten dhe do ta vuajnë këtë akuzë që babai i tyre pretendon se janë fëmijët e gjyshit. Që është një akuzë absolutisht e rëndë. Absolutisht është e vërtetë sepse ai ka vendosur pikat mbi i dhe ka thënë që janë babai i tij. Janë babai i tij. Por mos harro, edhe nëse nuk do të ekzistonte emisioni me zemër të hapur dhe YouTube-i, padyshim vajza do rriteshin dhe nëna, mos të them që vajza më e madhe është 9 vjeç, i lexon ato dokumenta se nëna i ka në shtëpi. Patjetër, madje nëna i ka dërguar neve. Po. Dhe aty vajza mund të lexojë dhe percepton shumë mirë në moshën 9 vjeçare dhe do flas pak me inën në lidhje me perceptimin ku vajzat lexojnë dokumentat që gjykata vetë vendos, ë? Kështu që edhe të mos ekzistonte YouTube-i dhe emisioni, përsëri vajzat do ta kuptonin. Pa. Jemi lidhur me sa duket drejt për së drejti me zotin Spiro. Spiro më dëgjon? Spiro më dëgjon? Përshëndetje, si jeni? Atëherë, ne jemi mirë, por përsa kohë ne na mbrin një dëshmi ditën e djeshme në lidhje me pretendimin që ty të kanë rrahur javën e kaluar. Tre persona të panjohur, thua ti, nuk i njoh, ishin me kapele dhe të kanë dhunuar, nuk e dija e ke ndjekur dëshmin apo jo, të një qytetari, i cili ka dhënë dy versione. Është vllajti është nga Lushnja, të njohin mirë, je njëri problematik në zonë dhe thonë që ti nuk je rrahur nga tre persona të panjohur, por je dëmtuar duke prerë hekurat e serës tënde. Unë po të isha vrarë me hekurat, të kisha marrë gjellë të rrugë, të vijan Tiranë. Po asnjë lloj arsye, unë kisha hallë, prandaj kërkova ndihmën që erdha aty. Madje dëshmitari thotë që ti e rraur edhe nga njerëzit, nga familjarët e bashkëtuesës tënde. Është vërtet, Spiro? Jo, jo, me bashkëtuesën shkoj, po s'kam pas të rezita marrë. Dhe sot folja prapë me të bashkëtuesën. Po s'kam të rezita, dhe s'kam punur asgjë, njërë s'kam qenë. Dëgjo, Spiro? E gjithë ish gruja. Tani, mos ky person jetonte në Tiranë, unë i kam numër telefoni, kështu që mos i dha akuzat të pabazuara, sa asë ne nuk edhim dot një akuzë sepse nuk i kemi të faktuara. Ish bashortja jote tregojnë në transmitim të drejtë për drejtë që në momentin që ajo ka mbritur 2-3 javët e para në banesë, kur ju jeni lidhur me njëri tjetrin, ka mbritur një zonjë e cila ishte e panjohur. Më është larguar Spiro. Spiro, më dëgjon? Atëherë të lutem, kjo zonjë i ka propozuar bashortes tënde në atë kohë për të shkuar për të punuar jashtë dhe ti mbas i ke bërë tre vajzat, i ke thënë bashortes që unë nuk ka marrë për martesë. Unë ka marrë për të jetuar jashtë dhe ndoshta ke nën kuptuar shfrytëzimin e saj. Po, ti ishte për shfrytëzuar, unë s'kisha bërë kalamajnë me të. As kisha bërë kalamajnë, as kisha i bëhe të lëmaj me atë që ta doja aq shumë sa e vujta në të ndarje me saj. Po jo, gjithi këra aty në Lushnjë, në atë kishës, se dhe sa doj që i beri të lëmaj me babën prapë, unë prapë e doja, se gjithë shë poshtë. Ja, pa të them, vetëm të rëgojë vërtetë nëse unë prapë duhet. Ti vazhdojnë edhe i mban pretendimet e tua edhe sot që ajo ka dhëmë versionin e saj të drejt për drejt në këtë studio. Jo, si do të atë, ajo më lutë mu për një Gjermani, kur i atë merë dhe mua dhe se mora, thash, do i ki vetëm se këte kujtë do bëjë, unë thash, nuk ishë... Po mirë, ajo grua e panjohur, çfarë kërkonte në shpinë tënde? Grua e panjohur? Po. Kush e ka sjellë? S'ka pas një grua. Grua e panjohur s'ka pas, ka pas vllajim të dashura që ka pas këtej, vjen se kanë qenë panjohur. Qartë, si janë raportet me, të lutem, Spiro, të lutem, si janë raportet me gjyshen, se ti më ke thënë që të kanë rritur gjyshrit, me gjyshen tënë dhe si ke raportet? Shumë mirë, gjyshja më ka rritur, në këtë vogë. Po sepse gjyshja ka folur edhe me ish bashorten tënde. Vazhdo në barë raportet të mira me ish bashorten. Madjo, ajo i ka të reguar që ti nuk je dhunuar nga tre persona, por je dëmtuar të këhekurat e serës. Po, këta janë një grupë, ta me strukturur gjyshja
Kla, babi kisha, ndaj, ata dy të kishës, unë janë vetëm, dhe këta, sa dunë, sa më kejtje, më kejtje vetëm, por më së bera e analisa. Unë ishtë, ta dje ki do vinde sot, vinde babi me gjithë gocën e madhe, aty në sal, dhe opinioni publik, vetëm të shikon dhe vetëm pamjen e tia, dhe gocës madhe, nuk do ishte nevoje për analiza pare, për atë zotë ishte. Ore, ore Spiro, ta thash edhe për para dy ditësh, kjo është e turpshme që thua që nisësh nga një gjashmëria, në qëfse ke fakte dhe probat të tjera, drejtohu gjukatës i dashur Spiro. Sepse një gjashmëria e mbisës me gjyshin, po ta garantoj që është e prikshme ndo njerë. Më vinde zorë të thoshe që i kam kapur vetë. O, Spiro, po mi pra, tani, i ke kapur vetë dhe një gjashmërinë e ka në të madhe, duhet kuptor se ofendon të gjithë gjyshrit që një prit, apo mbesat i njajnë. Tani të lutem. O, se ofendoj gjithë gjyshrit, vetëm kërkoj këtë bërë në të analiza, dhe kjo se do e më nga bim këte mesit, kjo kata lërë të ndërnoj sa do e firmoz vetë, dhe për je që nuk duhet darë. Pra, ti e i sigur, ti e i sigur për të irisa bënë edhe këtë kërkes live. Mos u largon nga kjo lidhje drejt për drejt, Spiro, sepse kam kaluar minutajën e hapësirës të dytë publicitare, publicitet dhe rikthehem me njerë. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni pas hapësirës së dytë publicitare. Do doja një konfirmim nga regjia nëse kam zonjën drejt për së drejti. Pasi e kemi njoftuar me deklaratën e fortë të Spiros. Spiro, vazhdo që ndro në lidhje derisa të lidhemi me zonjën dhe të dëgjojmë të përfundoj logjikën e saj dhe komentin e saj në bazë të gjithë dokumentave. Ti thua që je drejtuar gjykatës dhe nuk e ke kërkuar kujdestarinë e fëmijëve se dyshon tek aftësia e tyre, ndërkohë që e përfundon komentin tënd për të kaluar më një herë edhe tek psikologja. Po, e nderuar, ajo që unë do ta sugjeroja për Spiron është të gjithë këtë dyshimin që ai ka, atë kërkesë që e ka bërë brenda procesit të zgjidhjes së martesës, ta drejtoj prapë në organet kompetente, gjykatën, për të krijuar bindjen e tij, vetëm mos të sjellë këtë traumë tek të treja vajzat. Ai ndoshta u shpreh edhe në datë 25 që nuk e ka mundësinë ekonomike. Por njësoj si në zgjidhjen e martesës, gjykata i ka caktuar një avokat ndihmës juridike dytësore falas, në të njëjtën mënyrë do t'i caktojë edhe një avokat në këtë proces të dytë, ku ai do të kërkojë vërtetimin në qoftë se vajzat janë apo janë të tij, dhe për ta mbyllur këtë shqetësim të atij që ka dhe të mos e vazhdojë me këtë traumë. Kjo është ajo kryesorja që unë e sugjeroj në këtë problematikë. Se pasaj dhe urdhat e mbrojtjes, që është edhe kjo shumë e rëndësishme, se zonja ka të drejtën e saj ligjore t'i drejtohet gjykatës thjesht çdo ditë për të marrë një urdhë mbrojtje. Por, sa të vlefshëm janë këta urdhra mbrojtje dhe sa kompetent është e faktuar që kjo zonjë ka të drejtë për ta marrë këtë urdhër mbrojtje. Se siç u i that, ai baba ka të drejtë të takojë vajzat e tij. Gjykata i ka dhënë urdhër zonjës që të premten deri ditën e dielës të lejojë babain ti takojë vajzat e tij, dhe kjo është me urdhëres. Pra, si do bëhet mënyra që ai baba do t'i takojë? Në momentin që ai ka takuar, zonja e ka filmuar dhe ka shkuar në gjykatë për të faktuar gjykatës që ky zotëri e pas ka shkelur urdhrin e mbrojtjes, automatikisht ai zotëria shkon në burg. Kështu që kjo zonjë duhet të kuptojë që pavarësisht të urdhrave të mbrojtjes që ajo merr për vete, nuk mund të ishte drejtën babait të takoj vajzat e tij. Është pikërisht komenti që unë i bëra pak sepse gjykata faktikisht në 99% të rasteve gjykata detyrohet të jap këtë urdhër mbrojtje pavarësisht se nuk e ka bindjen e saj, që kjo zonjë vërtet është kaq e rrezikuar. Kështon është e detyruar ta jap, se nesër ajo ruan dhe veten e vet, nesër kësaj zonje mund t'i ndodhë diçka dhe kush do goditë? Do goditë një vendim gjyqësor i cili nuk është dhënë urdhrin mbrojtjes për kësaj zonje. Kështu që duhet të dy jashtë proceseve gjyqësore të tolerojnë në lidhje me vajzat. Kjo martesë mes tyre ka marrë fund, ata e kanë zgjidhur, por s'mund të vazhdojnë urdhra mbrojtje gjithë jetën, pra aq kohë sa vajzat janë të mitura dhe deri të shkojnë 18 vjet nuk mund të shkojnë me urdhra mbrojtje. Okej, okay, mirë, do kaloj pak tek Spiro përpara se të kalojmë edhe tek psikologja, tek Ina. Spiro, më dëgjon? Po. Ish bashortja juaj tha pak më përpara që ti e përndjek atë. Kur çon vajzën për terapi? A se kam për ndjekur asgjë, unë gjithmonë pi kafe me lokale në kartë. Të lutem, terapia e vajzës, o Spiro, më dëgjo pak. Terapia e vajzës nuk është aty ku pi kafe ti. Se kam për ndjekur unë, në atë vend që pi kafe në ishë me kamra, aty çdo ditë dhe me kamra ishë gjerë në fëgoni, vetëm sa pi kafe ti dhe vi shpi. Spiro, pse ke dy standarde? Njërë thua nuk janë vajzat e mija, dyshoj tek vajza e madhe, njërë thua shkoj takoj dua t'i takoj vajzat, nxorëm edhe mesazhin zanor që ti i ke thënë vajzave, babi ju do, tani i do këto vajza apo nuk i do? Janë të tuat apo nuk janë të tuat?
Dy janë e madhe, qofse unë e kam gabim si Spiro, që ta kuptoj komplet opinioni, qofse mu gabim lirbej mua me faj. Bëhet një gjë, qofse do ketë mundësi, me njëri që të ndihmoj. Okej, të kaloj pak tek zonja, të lutem. Tek analiza ADN-s duhet t'i drejtohesh gjykatës. Spiro, po ta thot avokatja, drejtohu gjykatës. Të lidhem pak me zonjën, zonjë më dëgjon? Po. Atëherë, tashmë pretendimi i Spiros i kaloi çdo limit. Ai pretendon që ka faktet e tij, provat që ju ka kapur në flagrancë me një raport intim me babain, me ish-vjerrin tënd. Jo, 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 gënjen, është shumë gënjeshtër. Në qofse deri pardje me datë 25 ditën e 9 thoshte që vajza me gjyshin ka ngjashmëri dhe është normale që mbesa të ngjajnë tek gjyshi. Sot ai është i vendosur. Dhe thot nuk doja ta thoja ditën e hën, por po e them sot. Po kur ti bëjmë analizat atë nës pasaj, çfarë di ngjela ti? Çfarë di ngjela fëmijëve që më ka traumatizuar të gocën e madhe se ka me probleme? Po mirë, ti e dëgjove avokaten që tha për përndjekjen, për urdhrat e mbrojtjes dhe thyerjen e urdhrit të mbrojtjes, që Spiro duhet të interesohet dhe duhet të takoj vajzat e dashur. Po ditë të kërpa jatë, po ku më akuzon, unë ka frit nga i, jam a me fëmin nesër. Po mirë, akuzat dhe pretendime për atësin është e drejtë e gjdo njëri ju. Në qofësa i është i dhunshëm është tjetër gjë. Në qofësa i të përndjek është tjetër gjë. Po në qofëse ka pretendime, se ka prova fakte, kapje në flagranci, a i pretendon atër? Jo. Oke. Nuk se ndot kërton sa i ma shtronë, është gënjështar që... Si tha dhe aji nga Tirana... Por një më le të lutem, unë aji person e nxorra për transparencë, pa aji thot njerë e kanë rraur njerëzit e bashketueses, njerë është vrarë ke hekuri i serës. Nuk e marim për bazë, se është shumë dyshuese. Dhe tani jeton Tirana, aji nuk mund të flasim me fjalet që thot fshati i Spiros. Dakord? Kështu që mu se marim për bazë. Po, e një afin që kushështë, është problematikë si njeri. Mi pra, edhe ti thua nuk vjen i takon vajzat, kur vjen takon vajzat, ti thua më përndjek. Tani edhe me dy standarte jo, të lutam. Mirë, kalojmë pak tek Ina. Ina, në këtë situatë, vajzat janë edhe problemi më madhore, dhe interesi më i lartë janë pikërisht ata fëmijë. Ashtu si që fola edhe me avokaten, edhe në qofse nuk do ishin live akuzat e babait apo të nënës në lidhje me njëri tjetrin, përsëri vajzat këto dokumenta i kanë në shtëpi, sidomos vajza e madhe që është 19 dhe di të shkruaj dhe të lexoj. Dhe shikon se çfarë pretendimesh ka pasur babai, do rritet, do bëhet edhe më i madhe dhe ato dokumenta janë në shtëpi, do t'i lexoj. Pse i bën dëm kjo luftë e prindërve, fëmijëve sidomos? Në fakt në këtë pjesë duhet të flisja pak më shumë, sepse prindrit nuk e kuptojnë dhe shoh që të dy insistojnë opinioni publik. Që do thot, ato e kanë më shumë rëndësinë se si do duken të njerëzit dhe se sa rëndësi ka shëndeti mendor i fëmijëve të tyre. Të dy dëgjoj që ta dëgjoj opinioni publik që unë nuk e kam bërë, që unë e kam bërë. Janë një gjë që e neglizhojnë totalisht dhe kjo, ashtu se që tha edhe avokatja më parë, nisja kësaj marrëdhënie nuk ishte në kushte normale dhe pa tjetër dhe vazhdimi kuptoj që nuk ishte në kushte normale. Në dhunën dhe të gjitha këto që janë të faktuara mund t'i marim për bazë dhe t'i mbështesim si opcion mbrojtës ndaj zonjës, por për akuzat të tjera me të cilat ne nuk kemi mundësi t'i verifikojmë dhe t'i parashtrojmë, nuk mund të japim një paratez apo një analist të sakt. Përsa i për këtë fëmijëve, normalisht që të gjitha këto debatet, dhuna, çfarë do që fëmijët mund të kenë parë, janë normalisht bazike për krijimin e karakterit dhe personalitetit të një fëmije. Sidomos me një fëmijë që kemi terapi zhvillimi, që mund të jetë kognitiv, mund të jetë motorik, mund të jetë në mënyrën e zhvillimit mendor të dur, dhe gjendja emocionale të një fëmije të tillë duhet të jetë në një ambient mbështetës dhe inkurajues dhe mbi të gjitha për kujdesës. Nëse kemi një ambient ku flitet vetëm dhuna dhe frika dhe gjithashtu të flitet mbi frikë për fëmijët, normalisht edhe fëmijët do rriten o të dhunshëm ose do jenë jashtë kuadrit të një familje.
Dhe është shumë e dhimbshme të shohë se si fëmijët trajtohen si një opsion sot dhe jo si persona që ka dy të rritur që kanë marrë përgjegjësi për të ndërtuar një familje. Fëmia më e madhe është 9 vjeç dhe dy vajzat e tjera pastaj janë akoma edhe më të mitura. Kur dëgjojmë babain që njëra prej motrave mund të mos jetë me të njëjtin baba, që babai pretendon në publik që ka kapur në flagranc nënën e tyre pikërisht me gjyshin. Atëherë dua të di çfarë mendojnë këto fëmijë dhe çfarë perspektive kanë në të ardhmen kur ato të rriten, pikërisht nën përkujdesin e kësaj nëne e cila thotë që vazhdimisht baba juaj ka rënë në burg për çështjen e vjedhjeve, që nuk është e vërtetë që ai është gënjeshtar, që ai na përndjek etj etj. Pra të dy prindrit në rastin konkret kanë faj për sa i përket edukimit të këtyre tre vajzave, por sidomos të dy vajzave të tjera që mund ta shikojnë me sy tjetër motrën e cila mund të mos jetë motra e tyre me të njëjtën nën, po edhe me të njëjtin baba. Në fakt të pikë dohet të thoja që normalisht diferenca në kohët në vazhdim ku ato jenë më të rritura dhe të kuptojnë më mirë, do vinë dhe të bëjnë dhe diferencën e motrës, ndoshta dhe duke e diketuar që ti nuk je motra jonë, sepse nuk kemi të njëjtët prindër. Dhe normalisht të kjo do ndikojë shumë në vazhdim dhe specifikisht të thuhet vazhdimisht në familje që nuk je jona, nuk bën pjesë e jona. Larg qoftë të mendojmë që mund të kalojmë në suicide të vajzës në vazhdim, apo në krijime të personalitetit që mund të thotë unë nuk jam e juaja, dua të iki të bëj jetën e lirë dhe të marr vendime të tjera që në një moshë të jo 18 vjeç edhe të rritur që mund të ketë aftësinë e durë për të menduar, por posa që kemi akoma në terapi zhvillimi, që nuk e dim se sa do kohë do duhet që të kemi terapinë zhvillimi dhe si do marr zhvillimi i saj. Normalisht të prindit duke që kanë qënë të papërgjeshëm në të gjitha aspekte, që në ndërtimin e mardhënjes, ashtu dhe në kujdesin për fëmijët. Pse tek ndërtimin e mardhënjes unë dalove specifikisht? Sepse normalisht nëse nuk kemi dy prindër që kanë një gjuhë të përbashkët, që kanë një botë kuptim të njëjtë dhe fëmijët dhe familja që nuk njohin njëri tjetrin mbi gjitha, që nuk njohin njëri tjetrin mbi gjitha, sepse ka shumë pak informacione për njëri tjetrin, që këto e po i zbulojnë sot, pas tre fëmijëve, pas një periudhe martesore të gjatë, që po zbulojnë sot se kë kishte, se çka kishte dhe si ishte. Që është pika më e bazë në familje. Pra, gjua korrekte të dyja palëve, si zonjës ashtu edhe zotrisë, nuk është e duhura. Sepse ato pretendojnë për një shfrytëzim nga të dyja palët. Zotria thotë, institucioni fetar në Lushnjë që mbështet zonjën ka dashur dhe unë e di që duan ta shfrytëzojnë zonjën time. Zonja thotë që është bashorti im i cili në fillimet e martesës ka dashur dhe ma ka pranuar vetë që unë kam dashur të shfrytëzoj, nuk kam dashur të martohem me ty. Akuzat pas një divorci jo të mirë janë më se të... Se bijem në këtë nivel kaq të ulët akuzash? Po sepse këtë mënyra për të përfituar opinionin publik që ishin edhe të interesuar, është të gjenë akuza njëri tjetrit dhe të vëmë fakte njëri tjetrit që ti ishe jo korrekti dhe jo unë në një marrëdhënie. Dhe në këtë lloj forme gjenë mundësi që ndoshta më parë i toleruan, siç ishte dhuna, toleruan dhunën që duhet ishte që në fillim diçka e paevitueshme për t'u denoncuar. U tolerua, pse atëherë nuk ishte i keq? Pse sot është bërë i keq? Tolerohet fakti që po marrim për bazë që ka kapur në flagrancë me babain. Pse atëherë ai nuk kërkoi divorcin dhe atësin që atëherë, por u kurtua pas tre vajzave dhe patjetër pas një periudhe kohë në burg. Kështu që janë disa gjëra që këto i bëjnë pasi ndodhë gjithë përfundimi dhe mundohen që të kamuflojnë apo të gjenë gabimin të tjetri dhe jo tek vetja. Pra, që në start, shumë dyshuar se ngritja e kësaj familje, që nuk e kuptojnë asë njëri dhe asë tjetri rëndësin që ka familja që quhet një lloj institucioni. Ja? Është institucion që sa më të shëndosha t'je në themelet, aq më shëndosh është edhe familja. Janë këta fëmijë që priren që në jetën e tyre të kenë problematika gjatë gjithë kohës. Dhe shembull kryesor ato kanë babain e tyre, i cili ditën e anë e tha që kishte pasur një traumë ku kishte marrë vesh që nëna e tij kishte ndruar jetë duke pirë diçka elmuese për veten e vet. Dhe është rritur nga gjyshja. Pra, një fëmijë i rritur në kushte të vështira, i rritur në mungesë të nënës, i rritur në mungesë të babait, por vetëm me gjyshen në prezencë, normalisht problematika dhe zgjidhjet e tjera të jetës së tij do të jenë të vështira. Ai ka bërë këto zgjidhje, nuk arrin të kuptojë dhe konceptojë se çfarë ai është duke bërë me veten e vet, sepse një njeri normal në kushte normale nuk do të dilte kur në ekran thotë që unë kam vjedhur në shtetin gjerman, kam bërë këto gjëra e po vazhdoj të bëj këto të tjerat.
Do të thot që të dy prindrit kanë nevojë për një mbështetje të fort. Nuk mjafton urdhri i mbrojtjes, por instancat që janë pas marrjes së këtij urdhri i mbrojtjes. Të gjitha këto instanca duhet të vinë në koherencë me njëra tjetrën së pari njëherë për të mbështetur këta tre fëmijë që janë duke pasur një traumë. Dhe së dyti, që unë mendoj se është shumë e nevojshme jo vetëm për fëmijët, por të dy prindrit duhet të ndiqen, qoftë edhe me vizita mjekësore. Të dy prindrit. Unë e shoh të arsyeshme, sepse zotria sa po arriti në konkluzion ku tha gjyshja, babai dhe ish bashkëshortja ime përbëjnë një grup të strukturuar të cilët janë kundrejt me. Janë grup instruktorë kriminal. Kështu që unë mendoj që të dy prindrit kanë nevojë për mbështetje, gjithashtu fëmijët duhet merren në mbështetje më të madhe. Megjithatë në të tilla apo me pjesën e avokatës që thot një fëmijë rritur me trauma do ket një çështje të tillë. Por duke qenë se ai është rritur vet, nuk justifikojmë faktin që është rritur në ato kushte që edhe ai të jetë më i pakujdesshëm apo të vëm faktin që unë kështu jam rritur dhe kështu dhe unë detyrimisht do bëja si prind. Pretendojmë që një person që ka kaluar një situatë të tillë e di se çfarë ndikimi do ketë te fëmia. Megjithatë në situata të tilla ne themi vazhdimisht që nuk duhet meremi me edukimin e fëmijëve fillimisht, por duhet meremi me edukimin e prindërve, siç është edhe në rastin konkret. E hodhi një akuzë në fakt në lidhje me vizitat që duhet ketë njëri apo tjetri. Për zotrin e kuptuam. Këto që ata thanë, po për zonjën pse zonja? Të gjitha këto që ata thanë shkaktojnë një traumë te njëri tjetri, edhe të akuzojnë se ke fitur me vjerin është një traumë për zonjën, që normalisht duhet të ndiqet edhe me psikolog dhe me gjitha për të kaluar këtë situatë. Nuk kalojnë kaq lehtë duke dalë një shtitje. Prandaj unë mendoj që të dy kanë nevojë të ndiqen me psikolog dhe t'i shkojnë kësaj çështje deri në fund. Pse? Sepse zonja duhet ta kuptojë që jo me urdhra mbrojtje, çfarëdo që të përfitojë nga ai urdhër mbrojtje, është duke shkaktuar dëm. Ndoshta zonja nuk e kupton se ky urdhër mbrojtjes nuk e çel asgjë. Shiko, akuzat për urdhrat e mbrojtjes i ka hedhur në fakt edhe zoti Spiro, i cili thotë që për shkaqe ekonomike zonja merr vazhdimisht urdhra mbrojtje, i shtyn ato. Qoftë edhe duke thënë që unë kam thyer urdhrin e mbrojtjes për ta zgjatur. Urdhrin e mbrojtjes sepse merret fatkeqësisht e nderuar Evi, nuk po i futen vetëm Spiros edhe zonjës, por kemi plot raste që shumë merren fiktiv për shkak të tarifave që marrin. Për shkak të tarifave apo thjesht inati që s'duan që fëmia të takojë babain apo të tjerë. Faleminderit avokatës, faleminderit psikologës, faleminderit zotit Spiro që të kisha drejt për së drejti. Faleminderit, është një histori që me sa duket ne do merremi edhe në ditët në vijim. Të falenderoj, e kam zonjën? Po. Atëherë, ke diçka të fundit për të thënë zonjë se më duhet ta mbyll? Po, nuk kam diçka që spyhet më le të qetë 33 vajza, që jam dhe me qira, edhe 3 e qetë edhe unë edhe fëmijë, të me zi po i rritë. Mirë, është një histori me sa duket u zgjasi edhe në emisionet të tjera. Unë falenderoj që ishe ditën e sotme në këtë transmitim të drejtë për drejtë. Falenderoj dhe gjithë ata që na kanë ndjekur live në televizionin News 24, në Radio News 24. Bashkë takohemi nesër, të nderuar miq, deri atëherë miru takofshim.